një maj një citit ndërkombëtare punëtorve, një datë lidhur ngushtë me kërkesat për të drejtat, lirinë dhe kushtet e punës dhe jetesës, ndaj është shoqëruar me manifestime dhe protesta kudo në botë. Ndërkohë, këtë të diel në Durrës nuk është organizuar asgjë e tillë. Punëtorët dhe jo vetëm kanë zgjedhur të pushojnë këtë një maj dhe jo të protestojnë. As sindikatat që duhet të mbrojnë për krajin apo nxisin këta punëtorë, nuk e kishin parë të arsyeshme të organizonin ndonjë protestë në kuadër të kësaj dite, duke treguar se ekzistenca e tyre është formale. Shëtitjet dhe aktivitetet organizuar nga Bashkia e Durrësit ishin të vetmet që prishin qetësinë e qytetit këtë një maj, ku në vend të protestojë u festua.